tonë të mene është Durim Kastrati, atë sënd nuk po ta thonë miq se na tregon vetë pse e ki. Edhe kështu që Durim mirë se erdhe në Radio Rinia. Mirë mbrëma, përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi e jashtëzakonshme të jem këtu. Dua të përshëndes gjithë familjarët e mi që janë në Kosovë, përposhtë familjarët e mi që janë këtu në Norvegji. Është kënaqësi e madhe të jem pranë jush dhe të deklarohem përpara gjithë bashkëdhëtarëve tanë në Norvegji që jetojnë dhe punojnë në Norvegji. Unë kam qenë disa herë i ftuar në studio televizive dhe në për radio, mirë po them drejtën, kjo është tema më e vështirë e imja, sepse është gjithmonë vështirë të flasësh për veten, dhe ndërdaja të tjerë të flesin për mua dhe jo të flas për veten, pra është një temë goxha e vështirë. Mirë po do të përpiqem të jem i shkurt, të jem i saktë dhe të mos jem shumë, si më tha, i hiperbolizuar, po mirë po të jem i qartë edhe i saktë në punën dhe angazhimin tim që kam bërë deri më tani. Po gjithsesi, vetëm se ndërprej pak desha të them të lidhur me Alushin, u dashte në fillim kur të prezantoj, do shtoja që mirë se erdhi në Norvegji, sepse durimin e kemi 3 në Norvegji edhe di sa është hera parë në studion e Radvinjës, për atë ky bagazh jot do të jesh shumë i nevojshëm. Edhe veprimtaria jote, domethënë nga Kosova që e ke sjell me vetë tash në Norvegji, kjo është shumë e nevojshme ta dimë edhe ne. Ne kemi promovuar shumë shqiptar tonë këtu, gjeneratës 2-të, 3, por është kënaqësi ta kemi Durimin tash që vjen me një bagazh goxha të madh, edhe studimeve edhe të punës, domethënë në Norvegji në shtetin tonë me shumë bashkëdhëtar që shumë shpejt do ta arrijë qëllimin të rretizohet mirë me ata shqiptarë intelektual apo të grupit të tij. Atëherë mund të vazhdosh të fillosh domosdoshmë prej asaj se pe kana vjen Durimi. Po, unë kam marrë, pra, ky është muji 5 që kam marrë në Norvegji, kam marrë këtë për të jetuar sepse kam shpeshherë kemi dëgjuar thënin që themi që rast është mbret i botës dhe këtë e kam përjetuar në kurrën time, nuk është që kam menduar as edhe një herë të vetme që ta lë Kosovën dhe të vi të jetoj në një Norvegji apo në cilin do vend tjetër Evropës, mirë po unë rastisht e kam taku tash me gruan time. Realisht e kam pa në një Facebook të një kolegës time që ka rastisë të jetë halla gruasime dhe nga atë pastaj ka filluar ëndra ime për Norvegjin. Pra kam marrë këtu për të filluar një jetë e re, fal bashkëshortes time, të cilën shpresoj rastin ta përshëndes. Mirë po nuk është që e kam menduar ndonjëherë që do të vi këtu. Cilat ishin edhe përshtypjet e para tua për këtë shtet, pra atë. Sigurisht, se ndoshta shumica e rasteve kur kem dëgjuar. Më ka intriguar termi ose epiteti Skandinavi. Gjithmonë jam rrit me atë idenë që Skandinavia është një vend ndryshe prej të tjerëve ku drejtat njerëzore janë shumë të respektueshme, ku mundësia për punë shumë e mirë, ku ka shumë fjorde, ku ka një gjeografi të jashtëzakonshme dhe them drejtën gjitha këto përshtypjet e mia më janë plotsu. Ashtu. Kam pas pak një, si më tha, dyshim pak për motin, për dimrin e ashpër norvegjez, mirë po deri tani ka qenë shumë mirë, tash ka filluar pak mirë, por gjithsesi bora është një diçka që mua m'pëlqen edhe më qetëson, kështu që kam filluar relativisht mirë të përshtatem me ambientin edhe me gjithçka që kemi këtu në Norvegji. Pa harruar asnjëherë familjarët e gruas time, të cilët unë shpeshherë kam thënë kam lënë një familje në Kosovë, mirë po kam gjetë një familje të re në Norvegji dhe dua të shfrytëzoj studion juaj që t'i përshëndes gjithë familjarët e gruas time, të cilët më kanë pranuar shumë mirë në familjen e tyre dhe më kanë pasur një antar të tyre të ri, edhe unë do të jem përgjithmonë mirënjohës dhe falënderues për gjitha të mirat dhe mirëpritjet që ata më kanë bërë ndaj mia. Kështu që do të jem falënderues dhe borxhli aq sa të marr frymë për familjarët e gruas time. Kështu që një familje në Kosovë, të cilën do ta dua dhe do ta kujtoj përgjithmonë, po ashtu do të vazhdoj të jetoj me familjen tjetër të re që kemi këtu në Norvegji. Kjo do të jetë shtesë e jetës. Po, patjetër. Sa i përket vetes sime, thashë një herë është një temë goxha e vështirë sepse nuk kam qejf të flas për veten, do doja kolegët e mi, nxënësit e mi, nxënësit e mi të flesin për kontributin tim, mirë po meqense se unë kam marrë tash dhe jam momentalisht i papunë dhe sigurisht kam nevojë ta krijoj një rrjet të njerëzve ku njohin për punën, për angazhimin dhe kontributin tim, atëherë do të përpiqem të them disa fjalë shkurtimisht për pa tepru, sepse kam dëshirë që të njihem më shumë përmes punës sime sesa që të njihem përmes fjalës sime. Ndonë se jam gjuhëtar, ndonë se jam gazetar dhe përkthyes dhe sigurisht fjala është ajo që unë duhet ta them bukur dhe mirë, mirë po unë do doja shumë më shumë të njihisha fal punës sime dhe kontributit tim sesa vetëm fjalëve që thënë për studia këtu jo apo kudo tjetër. E tham edhe një herë, unë kam punuar në Kosovë 13 vite si mësimdhënës i gjuhës angleze, si profesor, dhe më kam filluar si
arsimtar në shkollën time të fshatin Balinc, pastaj kam kaluar në shkollën e mesme Gazush Pradesin e Kiev, ku kam kaluar 12 vite dhe në tërësi, pra janë 13 vite kontribut në Kosovë. Mësimdhënien nuk e kam konsideru asnjëherë vetëm si vend pune, por kam konsideru si një mision, dhe kam provuar që këtë mision gjithmonë ta bëj me integritet të lartë, ta bëj me pasion, me profesionalizëm maksimal, gjithmonë duke e ditur që fëmijët janë e ardhmja jonë, dhe nëse ne nuk punojmë me mish e me shpirt për fëmijët tanë, ne realisht jemi duke shkatruar armërinë tonë. Kështu që gjithmonë jam përpjekur të jem profesionist, i ndershëm, edhe i përkushtuar maksimalisht që të fëmijët tanë ta krijojmë një mendim kritik, të pajisim me njohuri dhe me dije praktike, sepse gjithmonë i kam thënë në nxënësit e mi, gjuha është qelës. Gjuha është një qelë të cilin ti e mban me veti kudo që shkon. Dhe tashmë kam fatin ta përjetoj vetë. Duke qenë se jam mësues i gjuhës angleze, nuk kam asnjë problem që të përshtatem dhe të komunikoj kudo që shkoj me gjuhën angleze. Duke filluar nga aeroporti deri kudo. Kështu që gjithmonë jam përpjekur maksimalisht që fëmijët tanë të pajis me një dije që është e dobishme për jetën e tyre. Që nesër kudo që shkojnë, ata ta kenë të prekshëm kontributin tim, edhe kudo që jenë, ta shfrytëzojnë dijen që kanë marrë në shkollë. Do të përpiqem që këtë kontribut dhe këtë profesionalizëm ta vazhdoj edhe tutje në Norvegji, sigurisht edhe me ndihmën e të tjerëve, fillimisht duke ju falenderoj juve që ma keni japë këtë derë që gjithë bashkëdhetarët tanë që jetojnë në Norvegji të njihen me mua, me profilin tim, qoftë si mësimdhënë, qoftë si përkthyes apo si gazetar, dhe unë do të përpiqem që pritshmëri që ata i kanë ngretë të jenë pritshmëri të cilat janë vendosur me disa shtylla të forta, e shtyllat do të jenë gjithmonë të ndërtuara mbi anën time profesionale, dëshmirinë dhe besimin që do ta kenë ndaj meje në raport me punën dhe në raport me ta. Shumë bukur, ja, kjo është ajo një loj enciklopedie të vogël të shkurtë për durimin, edhe me siguri se do ta shihni shumë herë durimin, sidomos gjatë këtij viti, sepse durimi e ka një gjë tjetër, përveç se që është profesor i gjuhës angleze, ajo është edhe ekspert i sportit, sidomos futbollit, edhe ligave të Evropës. Po folis edhe ligave tjera të botës normal, mirë, po ekspert i ligave të Evropës, duke filluar prej ligës Kosovës e deri te ajo Champions League. E këto janë ato sene që për shembull që ne kemi vetë kolegun tonë Femiun, i cili është edhe gazetar edhe fotograf, edhe tash i ka ardhur domethënë edhe një krah tjetër, do ta shihni shumë herë durimin, sidomos në lojrat shumë shpejt që do të fillojnë, dhe zoti që të dy këto ekipet tona të marrin pjesë atje, komsita që janë çysh doni quni, edhe duke filluar shumë shpejt prej marsit e tutje. Çysh er puna durim deri te sporti tash. Anglishtja pak i kuptum, do të bisedojmë shumë më shumë pastaj, po te sporti edhe te futbolli. Sigurisht sporti, në veçanti futbolli është pasioni im qysh nga fëmijëria, gjithmonë e kam pasur ëndër të jem ose trajner ose lejtar futbolli, mirë, po për arsye të ndryshme objektive do thoja më shumë, nuk arrita të bëj asnjëra. Mirë, po me qenë se po themi nuk arrita të bëhem as trajner dhe as futbollist, vendosa që ti qëndroj pranë pasionit tim. Dhe çfarë mënyrë ti qëndroj pranë, duke luajtur, po mirë, po për të luajtur sa përket anës rekreative, sportive, sepse nuk mund të bëhem asnjëherë profesionist, atëherë vendosa të studioj gastarin. Por kur kam shkuar edhe jam ulur në karrikat e fakultetit të gastarisë, kam qenë profesor i gjuhës angleze. Pra jam ulur bashkë në karrika me nxënësat mi. Ka rastis në provimin pranues, kam qenë bashkë me nxënës timin. Sepse kam dashur ta ndjek ëndrrën ndaj pasionit tim, që është futbolli, dhe kam dashur të jem shumë afër, të jem pranë tij, paktën media si gazetar, si komentator apo çka do të qoftë, po më të jem i përgatitur. Prandaj e kam ndjekur ëndrrën time dhe kam dashur të jem jo vetëm që ta ndjek ëndrrën si një shikues i thjeshtë, por kam dashur të jem profesionist, kam dashur të jem gazetar, dhe kjo është arsye që ne kam studiuar gazetari. Pra futbolli më ka çuar te gazetaria. Dhe pastaj gazeteria më ka ndihmuar që unë me pa futbollin ndryshe. Me pa futbollin si një sport që bashkon njerëz, që hap dyrë, edhe që jeta është plot punë, plot sfida, plot strese. Dhe kur unë merrem me futbollin, kur shkruaj, kur komentoj, kur shkoj në studio, unë absolutisht i arrej gjitha problemet e mia. Dhe këto është si një antistres, si një antidot stresit. Shpesh njerëzit dhe mbas edhe më kanë paragjyku pse po shkon në studio ose çka fiton, ose
Unë kam asnjëherë kur shkoj në një studio televiziv nuk e shoh fitimeve të anën financiare. Po e shoh përfitimin tjetër nga ana psiqike, psikologjike, sepse na jemi njerëz që kemi probleme dhe dua ta shfrytëzoj sportin që të qetësohem dhe që të relaksohem. Kështu që kjo ka qenë arsyeja pse unë kam studiuar gazetari. Është një mirë edhe për tjerët atë që e shikojnë pastaj atë emision. Patjetër. Se kur kemi njerëz domosdoshmë që reflektojnë atë aspektin pozitiv, edhe japin se ju jeni në tek kritik sportin këtë drejtim kur jeni në presion edhe kur bani domosdoshmë analiza ndryshme, kjo është një plus i mirë. Mendoj që këto emisionet tona që ne i zhvillojmë këtu në Norvegji, pa më parasysh se çfarë karakteri ka, e ka atë domosdoshmë përfitimin e vet nga ana e dëgjuesve edhe aty që ne shikojnë, premte kur jemi edhe live përmes edhe Facebook. Kjo që domethënë ju si gazetar, ju si profesor, domethënë ju me Chelsea e shkollimit profesionit, ju e keni gjetë vetë derën e hapën sot ke studio të linjës radio, nuk është as e Metushit, as e Alushit, është e shqiptarëve këtu në Norvegji, është e 33 vite, po ja që Alushi vazhdon të qëndrojë stoikisht edhe kësaj prapaskenës që nuk e sheh kërkushi gati Alushin, nuk shifet as gjithmonë imbuluar prej musafirëve apo edhe nga unë e moderator tjerë, por i kemi të rrallë domethënë që mund të punojnë këtë drejtim shumë vite, shumë gjatë duke pas edhe obligime tjera familjare, por prapse ne jemi këtu për ata që dëshmojnë se me punë mund të arrihet gjithçka. Ju si profesionist, domethënë një punës edhe po një profesioni shumë fisnik, profesor i gjuhës angleze, dhe kjo është një e mirë edhe pse tash e ne në Norvegjina i dojnë ndoshta më shumë të mësues gjuhën shqipe, për shkak se fëmijët tonë lindin me iPad në dorë apo me një celular dhe anglishtën mund të e din perfekt pa shku në shkollë hiç, apo edhe pse këtu e kanë obligative landën e gjuhës angleze edhe disa gjuhë tjera, por çka kishe menduar ti një dallim në atë aspektin e funksionimit të shkollës, ndoshta ke pas mundësi për këto 6 muaj që jeni i lirë me frekuentu, me vizitu, dallon procesi i arsimit apo i vetë domethënë sistemit të arsimit në Norvegji këtu me Kosovën. Na kemi në Kosovë tash shumë përparim, se prej se ekzistojmë edhe ne gjithmonë kur i kemi pas ministrat të arsimit në Norvegji, je munduar prej te princi e politikanë tjerë qeveritar me u nxjerr ndaj lek me ndërtuar në shkolla dje. Edhe shpresoj dhe uroj që i kanë ndërtuar shkollët, i dim për disa që janë ndërtuar, edhe goxha moderne ndoshta edhe më të mira se të Norvegjisë. Sigurisht unë nuk kam pasur akoma mundësinë të punoj në shkollat norvegjeze, mirë po nusja ime është shkolluar këtu, familjarët e tjerë të saj janë shkolluar këtu dhe në bazë të tyre kam arritur të krijoj një bindje se çfarë është sistemi norvegjez i arsimit dhe shkollimit në Norvegji. Po ashtu për shumë raporte të mediave botërore e konsiderojnë Norvegjinë si një nga vendet që kanë shkollimin më të lartë dhe më të mirë në botë. Në top 5 mos gaboj shollëgrit në Norvegjia. Ajo çka unë do doja ta marr dhe ta çaj sot në Kosovë është fakti që në Norvegji deri në klasën e 8 mos gabosha nuk kanë fare notim. Po deri në klasën e 7. Në klasën e 7. Kështu që kjo është diçka që unë do doja ta çaj në Kosovë. Shpesh herë më kanë pyetur nxënësit ose prindrit, a ke diçka që nuk të pëlqen te profesioni yt? Si profesor, do të kam thënë gjithmonë vlerësimi. Sepse gjithmonë përpiqemi ta arrijmë vlerësimin më të lartë, por gjithmonë kam pasur atë frikën që mos po gaboj në vlerësim, mos po dekoroj një nxënës, mos po jap një vlerësim më të lartë dhe pastaj ai merr vetbesim e pastaj nesër në pengesën e plot do të rrezohet dhe pastaj do të më thotë profesor, unë vetbesimin ta nuk më çoj askund dhe gjithmonë e kam pasur një pikë dopt. Nuk kam pasur asnjëherë dëshirë të vlerësoj. Dhe kur kam ardhur në Norvegji të analizuar kam pasur deri në klasën e 7 nuk kam vlerësim. Pra nxënësit nuk vlerësimi shpesh herë nxënësve ja krijon atë ndjenjen e antipatisë ndaj shkollës. Sepse gjithmonë nxënësi përpiqet të mësojë ta merrë notë dhe këtu nxënësi nuk e çon kokën fare për notën. Mirë po e çon kokën për të marrë një dije e cila pastaj i shërben jetë, qoftë aspektin e komunikimit, qoftë të jetë një qytetar i përgjithshëm, qoftë të fjerë një ri për Norvegjinë, për gatimin, për historinë, po gjëra që i duan dhe i shërbejnë jetë. Kështu që kjo është diçka që unë do doja edhe Kosova ta aplikoj. Po ashtu tjetër është edhe ambientet shumë mira të shkollimit, qasja moderne, bashkëkohore në vlerësim edhe, po ashtu mënyra se si nxënësat përpiqen që komentojnë dhe të japin një mendim kritik, më shumë se sa mësojnë mësim teorik apo edhe mësim mekanikisht. Unë jam shumë i lumtur se kam pas një kontinent 13 vjeçar në Kosovë dhe e di që edhe në Kosovë kanë filluar në të rinjët të shkollohen dhe të aplikojnë metoda moderne dhe bashkëkohore të mësimdhënies dhe të mësimdhënies dhe të vlerësimit në Kosovë. Po gjithsesi
ka nevojë për ndryshim të A madh. kemi mjaft mësues në Kosovë? Ka domethënë mungesë apo deficit në drejtimin tanë si Realisht përfaqësimtar? jo, deri në disa vite ka pasur, mirë, po këtu në 10 vitet e fundit, edhe me faktin se Kosova, po thamë ndoshta edhe për të mirë dhe për të keq, është rritur numri i madh i universiteteve private dhe për këtë arsye normat janë të plotësuar, kuadra ka të mjaftueshëm, besoj që janë mësimdhënës të mirë, unë kam pas fatin të punoj në shkollë, thash gjikon 50 mësimdhënës, secili prej tyre ka qenë më i mirë se tjetri, kanë qenë punëtorë të mëdhaj, unë vi për një familje dhe mësim dashëse, të dy prindit i kam mësimdhënës, edhe babin i kam profesor dhe nënën i kam arsimtare, vëllahun tim e kam doktor shkencë, tash ka doktoru, ai është një profesor universitar, motra ime ka qenë arsimtare, po ashtu konota ime është profesoresh, kështu që xhaxha im ka qenë tash është mësues në pension, doja im i ndir ka qenë mësimdhënës, kështu që unë brumin e mësimdhënës që ka marrë nga familja ime. Nuk e pas pa problem vazhdosh pastaj ata i ka plotësuar. Gjithmonë tema më shpesh në familjen tonë ka qenë mësimdhënia. Fëmijët tanë edhe mënyra çka kemi bërë në shkollë dhe çka duhet të ndryshonim. Kështu që unë nuk mund të flas asnjëherë keq për mësimdhënësat, ndonse kam punuar 13 vite gjithmonë, unë mendoj që janë herojët e kohës moderne. Tu i pas parasysh paga çfarë i kanë dhe mënyra se si çfarë ambiente shkollore kanë, kushtet me të cilat ata ballafaqohen, mendoj që janë heronjët e kohës moderne. Kjo është ajo që është mirë që je këtu, sepse tash ti e ke pa dhe atë orën tjetër edhe që ato që shumica e kanë folë ose vetëm e kanë pa në ekranet ndryshme televizive. Kjo është ajo që ai kontributi jot për shkakun mundet më kthy këtë ndryshe edhe ideja tek kolektet tu, tek shkollat ndryshme sene se në ndryshim pak i vogël, do të thonë shumë i madh. Pak i vogël mundet me bëni ndryshim shumë të madh. Edhe më bo edhe më të mirë ata se që janë sot për shembull. Tregona pak sa i përket anglishtës, tash pe dim në Kosovë folet bukur mirë anglishtja, edhe gjeneratat e reja sidomos e din anglishtën, edhe ato të vjetrat dikun e din, dikun se din. Sa janë në nivel kështu, çfarë qëndron në Kosovë? Sigurisht gjithmonë është ndihet nevoja për të përmirësuar, mirë, po të i pas parasysh këto faktorë që një përmenda, kushtet financiare në parë, sepse secili prej fëmijëve të cilat ne kemi në shkollë vim ka një familje e cila potencialisht mund të ketë probleme financiare, mund të ketë të lashe të ndryshme dhe edhe këtu duhet të merren patjetër në konsiderat, sepse një fëmijë për të arritur lart në shkencë ai duhet të jetë i qetë. Edhe qetësia dhe përkrahja vjen nga familja, kështu që ku kemi parasysh problemet që mund të kenë në familjare apo të ndryshme, mendoj që nxënësit tanë janë nxënës shumë të pajisur me dije, me kompetencë, edhe unë besoj që ata mund të bëjnë gara me cilin dëmë nxënës qoftë edhe në Norvegji, sepse në kam pasur nxënësat me, të cilët kanë folur anglisht rrjedhshëm. Kanë qenë aq të përgatitur, aq mirë sa që ti ke mundur të bësh një bisedë apo një intervistë në gjuhën angleze, madje edhe me theks, shpeshherë i kam vlerësuar dhe i kam thënë që ju flisni anglisht më bukur son, më mirë son. Pra, unë mendoj që nxënësit tanë janë nxënës shumë të mirë, janë në nivel i kënaqshëm, të i pas parasysh faktorët që i përmenda, dhe që janë besoj që objektiv, dhe unë mendoj që patjetër ata mund t'ja mësojnë kudo Evropës dhe dyert e tyre do të jenë të hapura. Bravo. Durim ke përshëndetje, ne jemi edhe radio, ne nuk kemi televizion, shkojmë media, na shohin, ju shohin edhe juve sonte, ne përshëndesim gjithë ata që po shkruajnë, sidomos ty tani, jo neve. Po, pa më parasysh na jemi një radio që jemi të hapur për gjithë. Pra është një kënaqësi në vetë kjo ta kemi një profesor sot nga Kosova, një profesor, domethënë të gjuhës angleze, një gazetar, mund të themi një aktivist i të mirës kombëtare, që do të ndihmon ndoshta edhe shkollën tonë që kemi këtu alur, se tash ky i ka gjetë dyert me Chelsea-n e tij, domethënë ka hap dyert kjo në vend sigurt, në dyert sigurt këtu, edhe tu kemi disa aktivitete ndryshme që i zhvillojmë ne, duke filluar edhe nga sporti që vetëm se ishte njoftuar me grupin e ditëve çtuna që lozin futboll në sallën që kemi afër këtu qendrës, po ashtu shkollën shqipe që kemi ditëve të diela. Unë mendoj që është i mirëseardhën, edhe do të jetë një kënaqësi në vete kjo ta kemi durimin edhe mysafir tonin. Përshtypjet e para, domethënë kur erdhe këtu në Norvegji se mirë se ato janë fjordet, janë mal ato, domethënë
bora stinët e ndryshme, do shta e ke edhe brenda një ditë po ja ka kalu mos, se tash pe kemi edhe në Kosova. Se mund ta kemi diell para dite, mazi do të bjen shi, do ta kemi edhe te ne atje tash. Po diçka që më ka të kaloni përshtypjet më të veçantë, edhe ja kishe propozu kolegëve tu, profesorët janë në Kosovë e janë në Norvegji se këtu ishte goxha mirë. Realisht mërgata është pjesë e padiskutueshme e jetës së secili prej neve shqiptarëve. Unë vi për një familje që realisht nuk jam mërgjimtar i parë, dhe babai im ka qenë mërgjimtar, kam edhe motrën që është mërgjimtare dhe xhaxhain tim tjetër që është mërgjimtar dhe realisht fatkeqësisht po them unë jam rritë me idenë e demonizimit të gërbetit. Pra gjithmonë jemi rritë me idenë që ne do të shkollohemi dhe qëndrojmë këtu, sepse gërbeti është një plagë e pasherueshme e shqiptarëve. Dhe gjithmonë jemi rritë me idenë që ta shohim për të keq. Thash një herë, fal miqve që i kam gjetë këtu, unë nuk e kam këtë ndjesi për gërbetin. I kam vizituar 2 herë familjarët e mi, shumë shpejt e shkoj t'i vizitoj përsëri. Liberalizimi i vizave na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë, kam marrë, kam shkuj, kam pa. Shpresoj që të shkoj kësaj radhe për hera të mira. Mirë po, sa i përket pyetjes suaj në Norvegji, sigurisht ajo që kam bërë përshtypje është mikpritja e norvegjezëve. E kam parë një popull që është shumë mikpritës, as pak paragjykues, e kanë me atë buzëqeshin e tyre që kanë ndoshta edhe kanë mbetë edhe si shprehi, mirë po në asnjë vend që unë kam pas punë, shkoj gjithmonë më kanë pritur mirë, nuk më kanë paragjyku, më kanë buzëqeshur, më kanë ndihmu, është vend i mundësive, është vend i mirë, po më pëlqen edhe klima, pra nuk e kemi atë nxehtësin përsullues që kemi në Kosovë, e kemi një farë temperaturë pak më të mirë. Thash edhe një herë, bora jashtëzakonisht më pëlqen shumë, është pamje shumë piktoreske, edhe pse jo, kurse që e ka mundësi me ardhur në Norvegji. Mungon diçka nga vetlinja tash. Ndoshta herët. Po sigurisht vendlindja pra sot do të jem gjallë do të më mungoj, sepse atje i kam shoqërinë time, atje i kam familjarët e mi, atje i kam shkollën, pra kam kaluar jetën time, keq shkollimin tim kam kaluar dhe kam bërë në Kosovë, kështu që pa diskutim që më mungon Kosova shumë, mirë po unë do të përpiqem që këtë mallin për Kosovën si më thonë, përpiqem ta ruaj edhe të mos jem shumë i përmashëm sepse duke u përmalluar mund t'i mërzit edhe prindin mi edhe familjarët tjerë të mi, mirë po do të përpiqem që të jetoj në mes Kosovës dhe Norvegjisë. Asnjëherë mos lej vetëm në Norvegji, mirë po të jetoj në mes Kosovës dhe Norvegjisë. Pra, ta shoh Norvegjinë si një vend ku unë punoj, ku jetoj, mirë po ashtu edhe një vend ku ma jep një pagë mirë, kur unë do të kem mundësi të shkoj t'i vizitoj sa që kam nevojë prindë dhe familjarët e mi në Kosovë. Po kjo është ajo që është kënaqësi me dëgju për shembull se zakonisht kohëve të fundit kemi pas musafir shumë nga Norvegjia ose Skandinavia, shumë pak nga Kosova, sidomos vitin 2025, tash e fillum këtë vit shumë mirë megjithëse ti veç je këtu, por prap je nga Kosova. Alo si ki do të thonë alo je tu rit ka dalë në Norvegji. Po muj 5 imi. Muj 5. Na kështu thamë, 10 vjet i ri në Norvegji. 10 vjet i ri, marrëdhëna e ka dalë. Në fillim thash që do të thonë durim S kastrati. Tash tregona çat sën Po së është shkronja një historie iniciale e babait tim, sepse babai im e quhet Sahet, dhe unë kur kam dash me Facebookin ka pas shumë durima, edhe emaili nuk ma ka leju, kështu që kur e kam provu me S kastrati më ka mbet, më ka pranu. Dhe pe nga atëherë nuk e kam dëshuar asnjëherë, sepse është pra shkronja një historie e emrit të babait tim dhe kështu kam mbet, nuk e kam ndruar asnjëherë. Edhe kështu i kam marrë. Që sa mirë me ditë, që adin sot o kudo, se që sa vetë... është emri i babait tim. Kur të lyp dikush, për shembull, lyp si durim kastrati, dal një 200. E tash, qitja qatë sën, edhe vjen të ai korekt që dush me konë. Si ja vetme që kam atë emër. Atë shkronjë edhe pastaj nuk e kam ndruar asnjëherë më, e kam la kështu edhe vazhdoj ta kem edhe tash. Bravo. Kjo, unë e thash ma ere, do të ashini durime dhe shumë shpesh herë në radio këtu, megjithëse kemi edhe një musafir tjetër që po na pret, të afrohemi pak kështu të sporti. Tash i kemi këto lojrat muin mars, vendimtare.
Kosova, Shqipëria, ti ki përcjell ma shumë se na, ma shumë se shumë njerëz tjerë, dhe se e konë mbrana që dhe me thonë ajo terapia jote u konë aty dhe qaq shfell antistresi jute dhe qaq shfell i din ata lojtarët edhe historikun e tyne, tregona pak shkurt se çfarë shansa i kena, ku jena, Kosova, Shqipëria, qysh janë? Sigurisht, kur arrini një play-off, unë mendoj që është sukses relativisht i lartë edhe për Kosovën për Shqipërinë. Shqipëria veç e ka projektu ëndrrën e botrorit. Unë besoj që kësaj radhe do të kemi mundësinë që të kemi të dyat në botror. Sigurisht është akoma larg, mirë po me grupe që i ka, sidomos Kosova me një ekip shumë të mirë, me përkushtimin e këtyre lojtarëve, sepse ne kemi lojtarë të Kosovës që luajnë në ligat më të forta në Evropë, po ashtu edhe nga Shqipëria. Unë mendoj që trajnerët do të konsolidojnë një ekip shumë të mirë, edhe do të arrijnë që pas 2 ndeshjeve që do kemi në play-off në mars, Kosovën dhe Shqipërinë ta kemi në botror. Do të jetë vështirë, mirë, po besoj që do të kemi gjasa reale, që për të parë të kemi 2 skuadra shqiptare, 2 përfaqësuese, sepse njëra për mendimin tim Shqipëria është kombëtare, mirë, po Kosovën e konsideroj si përfaqësuese. Ky është mendimi im personal, dhe besoj që të dyja do të kemi mundësi edhe do të kemi kënaqësinë që t'i shohim në botror. Kemi alush lojtarë të Norvegjisë në tash përfaqësuesin e Kosovës apo jo? I kemi pas Norvegjisë tash për momentin në Mosgavosh nuk ka, mirë po ftesa zakonisht vjen pak para ndeshjeve, edhe është ftesa trajnerëve bëhen bazë të paraqitjeve të lojtarëve tonë për ekipet për kace. Për kace ashtu ku mund të kemi lojtarë shumë mirë në Norvegji, mirë po të mos kenë minutazh të mjaftueshëm, dhe nëse nuk kanë minutazh trajneri nuk i fton. Sepse ne na duhen lojtarë që kanë lujë, që kanë fizik, që kanë minuta, dhe minutat që i kanë në ekipet e tyre për kace, pastaj ti bartin edhe në ekipin e Kosovës dhe të Shqipërisë. Deri atëherë ka ku, deri sot dhe lista, po le të shpresojmë që do të kemi edhe shqiptar nga, siç kemi pas nga gjitha trevat, nga gjitha shtetet e botës do të kemi edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Se realisht shqiptarët thashë ne kanë kaluar mati kufirin e Kosovës dhe Shqipërisë, qoftë me sport, qoftë me dije, qoftë me shkencë, i kanë prekur kufit e çdo kënd, e çdo rruzulli të Kosovës, kështu që pres që edhe tash Kosova edhe Shqipëria të jenë në botror dhe të kemi 2 ekipe atje. Të valoj edhe flemurin Kosovës. Ashtu, ndjen kënaqësi edhe krenarie për secilin nga ne. Dorim, kjo puna e gazetarit, neve na preokupon shumë, na jemi vetë gazetar këtu me radion, por kur i hapim kanalet televizive tona atje me gazetarë tonë, s'po them sportit, shihet që s'ka neutralitet. A duhet një gazetar i sportit duhet të jetë neutral, për shembull, dhe ti pa më parasysh se si janë situatat në lojë apo në fushë apo edhe me ndonjë shkëndije mes ekipeve apo diçka kur ndodh aty, domethënë që ta tregoj ta zbu situatën, ta neutralizoj, apo t'i jep më shumë zjarm? Sigurisht unë kam studiuar 3 vite gazetari, pra jam bachelor i gazetarisë dhe ne kemi përmendur disa herë, ose thoj se çdo ligjërat e kemi përmendur se roli i gazetarit është të informoj saktë dhe drejt. Pra momentin kur je gazetar ti nuk mund të anash. Momentin që anove devion nga roli primar i gazetarit, sepse gazetari ka rolin të informoj saktë dhe drejt, pa anu, pa komentu, pa ashtu nëse do me komentu thirrem në studio si komentator dhe pastaj mund të jap mendimin tim personal. Mirë, po gazetari duhet të jetë neutral, duhet të jetë i paanshëm, duhet të jetë profesionist, edhe për të qenë profesionist duhet të jesh i paanshëm, duhet të jesh i drejtë dhe i saktë. Sigurisht Kosova thashë ndonjëherë kemi shumë televizione, shumë media dhe duke qenë se kemi shumë media dhe shumë televizione dhe shumë radio, atëherë jepet fatkeqësisht po them njëherë me gjithë respektin sepse besoj që në Kosovë dhe në Shqipëri ka gazetarë shumë të mirë. Me qenë se kemi një shumësi të tillë të mediave në Kosovë, atëherë jepet mundësia që edhe shumë njerëzve të tjerë ta ushtrojnë rolin e gazetarit, ndonë se studimet e tyre nuk kanë përkujnë fare me gazetari. Unë jam i bindur që një student që të paktën ka vetëm një provim gazetari, ai e din çka do të thotë të jesh gazetar. Çka do të thotë të jesh i paanshëm, të jesh i saktë dhe të informosh. Pra për me informu ti duhet ta plasosh lajmin ashtu si është, jo ta përpunosh. Momentin kur hin me përpunu atëherë ki deviju nga roli informues dhe i saktë i gazetarit. Kështu që fatkeqësisht po pajtohemi me ju se kemi gazetar që mbase kanë deviju nga roli i dur i gazetarit, mirë po prapë besoj që Kosova ka gazetar të mirë, ka gazetar që janë pasionant për fjalën,
për lajmin edhe janë relativisht përgatitur, mirë po një pjesë tjetër janë shumë për të dëshiruar. Po, neve çdo të hënë kemi, domethënë komentues të lojrave të sportit që kemi gjatë vikendeve në për televizionet e ndryshme, në cilat ke qenë ty prezent, për shembull se du ta shohim edhe na pak durimin, a është të thojmë dikush se durimin ke mund ta pamë këtu ta shohim këtu. Thjesa ime e parë ka qenë para 3 vitesh, mos të 4 vite në Klan Kosova, ka qenë një Champions Show atër Klan Kosova e ka pas një emision, po kam qenë i ftuar në cilësinë e mysafirit ose më saktë më thënë të gazetë fansi, sepse unë jam tifaz i Real Madridit edhe kjo ka qenë ftesa ime e parë. Kur kam shku në studio, më kanë thënë se si qysh me të ftu, qysh me titulluj, më kanë thënë si dani, ndashtë një gazetar, sepse e mbaj me krenari dhe me qef titin gazetar, ose me titullani si gazetar, si tifaz i Real Madridit. Dhe pastaj më kanë shku titullin si tifaz i Real Madridit, mirë po komentet më të mira që i ka marrë, sidomos për fansave të Barcelonës dhe të tjerëve, më kanë thënë që i shumë i panshëm. Ndonë si tifaz i Real Madridit, më tifaz i zjarrt, gjithmonë jam përpjekur të jem neutral. Mos anaj vetëm nga Reali, por ta komentoja çka on si e shoh, sepse un jam gazetar dhe gazetari i mirë si një lloj njohësi i mirë i futbollit, jo profesionist, mirë po kur shikon, analizon, shkon shpesh ndeshje, sigurisht e njeh futbollin deri dikon. Dhe jam përpjekur që edhe në cilësinë e tifozit të jem neutral, të jem i paanshëm dhe të komentoj gjëra që janë si më thon merita të jap edhe Barcelonës dhe Juventusit dhe Liverpoolit dhe Manchester, po të mos jem vetëm tifaz i Real Madrid, po të jem edhe tifaz i futbollit. Edhe gjithmonë jam përpjekur edhe në cilësinë e tifozit të jem i paanshëm dhe të jem Korrekt, po. E po mirë, kjo është ajo që do të dëgjojmë që thash më herët, shumë herët do ta shihni edhe durimin e ku do të komentojmë na edhe me Femiun së bashku normal do të kemi emisione shumë të mira, sidomos këtë vit. Shumë shpejt kemi Olimpiadën dimrore në muajin tjetër, pastaj vjen futbolli, pastaj Olimpiada verore, e kemi domethënë këtë sport këtë vit. Kështu që durimi ka me pas detyrë pra më përgatit koxha mirë me Femin edhe ka dale pastaj mi analizuna këto lojna e këto të arritura ose ekipet që janë aty. Aja shka mund premtoj është profesionalizëm, besim dhe koreksi, cila do të jetë qoftë ftesa ime ardhshme në studio, do të bindeni që unë do të jem korrekt, profesional, i ndershëm në punën dhe angazhimin tim, qoftë si gazetar apo qoftë edhe do të mësohemi se na tash na vetëm i shikojmë, e tash na prej juve mësohem se ky lojtar për shembull ku ka luajt, sa vjet i ka, kapaciteti i tij, pastaj krejt këto asaj që duhet mi ditë që me përpunu për shembull që sikur e bën një gjell për shembull që pa kry pa biber vot edhe fund bot pasuni mirë. E kështu që ka dalë gazetari ta përgatit ty edhe ti kënaqesh domethënë edhe shijon edhe këshyr edhe mësohesh edhe din tjetër herë kur e sheh që ky. Ne kemi një musafir tjetër atje. Pas se shkojnë të musafirë, do të mos t'i mbesin borxh babit tuaj, tash kur shkruan thotë qofsh personi më i lumtur në rrezullin toksor, o djali ynë margaritar e shembullor. Durim së kastrati të dojnë shumë mami e babi nga Kosova, jo në dashur. Nuk dojmë të emocionojmë as ty, as prind të shose ato tash kanë tjefta kanë durimin afer, po e sonte e keni durimin, përmes kanalit televiziv toni, vetëm se ta mund të ashini durimin këto. Do të jetë pjesë e jona, është pjesë e juve, e thadhe ma herë durimi se është me juve, edhe kjo është një krasi e jona që sonte e kemi edhe mesin tonë, normal, ne bon pak me emocione, po i kalon se tash do të bisedojmë në trip. Mund t'i premtoj prindve të mi, familjarëve, shokëve son, fizikisht jam në regjimir, po shpirt trezë emocionisht do t'jem gjithmonë pranë tyre, dhe do të përpiqem që kontributin tim ta vazhdoj edhe tutje, mirë po gjithmonë do të përpiqem që të bëj kontribut edhe në Kosovë, edhe gjithmonë do të jem pranë familjes, edhe prindëve dhe shokëve dhe miqve që i kam atje, në çdo moment që ata kanë nevojë. Faleminderit shumë. Fizikisht jemi këtu, mirë po mendja dhe shpirti është gjithmonë atje. Dhe ne apraso do të frymojmë Shqip edhe në Norvegji. Faleminderit shumë Durim. Dishta më shtua diçka se nuk i dia përmendim, unë jam edhe përkthyes i licencuar nga Kosova, sepse kam pasë këtu shumë familjar kanë nevojë për përkthime të dokumentacionit, qoftë për bashkim familjar apo çka do që në vit, kështu që jam që 3 vite jam edhe përkthyes i licencuar, kështu që edhe këtë shërbim mund ta ofroj kurdo që ka nevojë për ne
përkthim që dokumentacioneve, diplomave të shkollës, certifikatave, çka do të qoftë, kontratave të ndryshme që kanë, mund të më drejtohen dhe i premtoj që me profesionalizëm më të lartë do të jap krye shërbim. Durim edhe ke bën edhe një publikim në ato faqet tona që kemi këtu rreth kursit të gjuhës angleze. Domethënë ke pas jehon në atë kërkesën, në atë shpalljen tënde, domethënë edhe më kanë kontaktuar faktikisht, fillimisht do të falenderoj gjithë njerëzit që më kanë shkruar, nuk kam pritë, i thash edhe përpara të fillojmë emisionin, më kanë shkruar goxha shumë bashkëdhetar këtu në Norvegji, më kanë bërë ad në Facebook dhe në Instagram, e kanë shprehë organizimin e tyre me ndihmu, me më orientu, me më kanalizu ku kam nevojë. 3 ose 4 prindër më kanë shkruar, por mirë pata më kanë shkruar për kursin e gjuhës shqipe, nëse ka mundësi me ndihmu. Mirë po ne do të shohim nëse do të kemi një grup që formohet, që ka interesim, atëherë mund të bëjmë edhe një grup. Edhe sepse unë thash edhe një herë jam gazetar dhe në gazetari i kam 3-4 provime të gjuhës shqipe, po ashtu në gjuhën angleze i kam të përfunduar 3 provime të gjuhës shqipe, kështu që nuk mund të jesh mësimdhënës i gjuhës angleze për kthyç edhe gazetar, po nuk e njoh mirë gjuhën shqipe. Kështu që besoj që edhe në këtë aspekt do të përpiqem që t'ju ndihmoj nëse për këtë komunikimit apo në gramatikë, një kursi fillestar për kushdo që ka nevojë nga mërgjimtarët, nga bashkëdhetarët tanë, që ka nevojë për ndihmë, për kurs të gjuhës shqipe, unë do të jem gjithmonë në shërbim tyre. Deri më tani janë vetëm 3 që janë paraqitur, shohim nëse do të kemi të interesuar të tjerë dhe mund ta bëjmë edhe një grup edhe me filluar qoftë edhe me kursin e gjuhës shqipe, përveç të gjuhës angleze. Kjo nuk ishte tëra, kjo ishte fillimi për vetëm fillimi, do të thonë këto e keni pa edhe me siguri se më vonë kur doni ta kërkoni durimin normal që ne jemi këtu, edhe ju bëjmë kontaktin edhe ju tregojmë qysh me ardh deri te durimi. Kështu që unë thash durimin ta shohim shumë më herët, ndoshta edhe s'vjen hiç me shku në Kosovë ndoshta këtë vjet, se kena shumë sport, po bëj pak ajgare që ata po të presin ata me orë, po ndoshta se lëshojnë durimin këtë vjet. Kështu që me siguri se do të kemi shumë emisione ndryshme, do të kemi edhe për anglisht, edhe për sport, edhe për gjitha ato, edhe ne të falenderojmë shumë që erdhe, edhe na nderove, edhe u kënaqëm që të kemi këtu në Norvegji, edhe na nevojitet faktikisht durimi, kështu që në të ardhmen kena me pa shumë herë durimin edhe bashkëbisedime, edhe komente ndryshme kena me pas. Faleminderit shumë edhe suksese në punë e në jetë. Faleminderit shumë për ftesën, unë e konsideroj këtë si një mundësi të artë që të promovohen tek bashkëdhetarët tonë në Norvegji, qoftë kjo takimi i parë, pas shumë takimeve tjera që do të kemi, qoftë për të mirën përgjithshme, qoftë për të mirën e kurdo që ka nevojë, sepse ne ngritemi duke i ndihmuar njëri tjetrit. Që nuk ka mundësi në rrugë tjetër drejt suksesit dhe drejt arritjes, po që se nuk shtrim dorën për të ndihmuar njëri tjetrin. Kështu që unë e konsideroj si ndihmë të madhe që ma keni bërë, ju falenderoj shumë. Edhe shpresojmë që të takohemi shumë shpejt herave tjera. Patjetër, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Në çdo hap, në çdo frymarrje, Radio Rilindja është gjithmonë pranë jush, me melodi përqafojnë shpirtin dhe tinguj që prekin zemrën. Ne sjellim emocion dhe bashkim, emëri vetëm qëndrese përbashk. Radio Rilindja, qëra për çdo shqiptar.